Greva e përgjithshme në Kosovë në sektorin publik ka nisur me këmbgulljen e sindikatave se nuk do të zmbrapsen deri në përmbushjen e kërkesave. Por në ditën e parë të grevës ata u përballën me kërcënimin e qeverisë së Kosovës për pezullimin e pagës për të gjithë punëtorët grevist. Vendimi u cilësuaj kundërligjshëm edhe nga sindikatat, por edhe nga përfaqësues ligjor. Në ditën e parë të grevës, antarët e këshillit grevist të BSPK-s, të shoqëruar nga antarët e këshillave greviste të federatave sindikale, vizituan qirdhen ylkat në Prishtinë. BSPK-ja ngul këmbë se nuk do të ndërprejnë grevën deri në realizimin e kërkesave të tyre. Duke u bazuar në analizat që i kanë bërë ekspertet të unë në zbashkë, se shteti po të kishte vullnet 100 euro mund t'i ndonte çdo muaj sepse ka kapacitete buxhetore. Pra, duke i ruajtur shtetin, kemi shku në shifrën më modeste 100 euro të cilën shteti do t'i realizonte me dashur. Kryetari i Këshillit Grevist në Zbashk, Reshit Kushaj, nuk i përjashton pasojat në arsim, prandaj kërkon nga qeveria që sa më parë të gjejë një zgjidhje. Gjithë kjo nuk po ndodh me fajin ton. Janë bërë shumë kohë që po komunikojmë me qeverin dhe aktivë tjerë qeveritarë të cilët po premtojnë, por të rivetani jemi ndjenit të gjithë që nuk paralizajnë. Grevës janë përgjigjur edhe punëtorët e administratës komunale të komunës së Prishtinës, si rezultati i pakënaqësisë së shërbyesëve civil për mënyrën si po trajtohen nga qeveria. Greva është duke shkuar mirë edhe në barë, të gjithë në shumica e shërbyesve civil komunës Prishtinës na kanë përgjigjur dhe jemi kështu që jemi në grevë. Greva e përgjithshme në Kosovë përcoll sot me një vendim të qeverisë së Kosovës për të marrë masa ndaj të gjithë grevistëve të sektorit publik. Është bërë me dije se Ministria e Financave ka kërkuar nga gjitha institucionet që të përgadisin listën e punëtorëve që hyen në grevë me qëllim të pezullimit të pagave për siç thon kohën e kaluar në grevë. Ministria thot se po e zbaton ligjin dhe dispozitat e tij, por sindikalistët thon se qeveria po e shkel ligjin me kërcënimin ndaj grevistëve. Në një kumtes të publikuar, Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës thot se kërcënimi ndaj grevistëve është shkelje e normës dhe parimeve të shtetit demokratik dhe juridik dhe ka cilësuar kërcënimin si një gabim të madh. BSPK i ka kërkuar qeverisë së Kosovës që të kthehet në, siç thon, tavolinën e dialogut të sinqert, prej nga duhet të dilet me një zgjidhje të duhur që nënkupton përmbushjen e kërkesave të punësuarve. Vendimi i Ministrisë së Financave është vlerësuar i paletshëm edhe nga avokati Azdren Hoxha. Kërkesa e qeverisë është absolutisht e padrejtë edhe jo e bazuar në ligj, nga se kjo çështje rregullohet më së miri me ligjin mbi grevat, në 18 paragrafin 1 dhe paragrafin 2, ku paragrafin 1 në 18 është mjaft i qartë ku thuhet se detyrimet e punëtorëve pezullohen nga kontrata e punës gjatë grevës së ligjshme. Që do të thotë se e drejta në pagë është e drejtë e jo detyrim. Pra vetëm detyrimi i punëtorit pezullohet, por jo edhe e drejta. Greva e punonjësve të sektorit publik që në ditën e saj të parë ka hasur në telashe dhe nuk është e qartë nëse dhe qeveria dhe sindikalistët janë të gatshëm për të hyrë në dialog social, pavarësisht deklarimeve të diritashme. Ndërkohë, kryetari i Këshillit Drejtues të Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Ali Gashi, i tha Radiotelevizionit 21 se kërcënimi i qeverisë së Kosovës ndaj grevistëve është i paligjshëm dhe shkel të drejtat e punëtorëve. Ai tha se sindikalistët janë të hapur për bisedime me qeverinë, duke i cilësuar kërkesat e punëtorëve si të arsyeshme. Bisedën me kryetarin e Këshillit Grevist e zhvilloi kolegja Albulena Nuha. Greva e përgjithshme ka nisur sot. Ju thoni se jeni këmbgulës deri në përmbushjen e kërkesave tuaja. Mund t'i qëndroni presioneve që mund të nisin mbi ju? Po, si që jeni informuar, sot me datën 25/8/2022, Bashkimi i Sindikatave të Kosovës jemi hyrë në grevë, sipas vendimit të Bashkimit të Sindikatave të Kosovës. Kjo është vendosë në bazë të kërkesave të punësuarve në Republikën e Kosovës, anëtarët e Sindikata Federatës dhe Bashkimi Sindikata Kosovës, dhe ne, ashtu si që kemi respektuar mendimin e tyre dhe kërkesat e tyre që të shpallën grevë,
dhe kitë drejt e kanë po ata të cilët në momentin që ata konsiderojnë që greva duhet përfundoj, atëherë ne do respektojnë prapë. Dhe e sa ata insistojnë dhe kërkojnë që të realizohen kërkesa të arsyeshme të ngritura nga ana e sindikatave, bashkimi sindikatave të Kosovës, ne si bashkimi sindikatave të Kosovës jemi të obliguar të respektojnë kërkesat dhe qëndrimet e antarësisë. Ka patur sot gjatë ditës kërkesa të Ministrisë së Financave dhe asaj të Ekonomisë për marrjen e listave të punonjësve që janë në grevë me qëllim të gjobitjes së tyre. Ju e keni cilësuar të kundërligjshme. Çfarë do të ndërmerrni në këtë rast? Jo, në konsideroj që tani vetëm bazave edhe të aty deklarimeve dhe komunikatave të ndryshme, të lëshuar nga institucionit të ndryshme, es fundi edhe këshillin mbi të drejtat e njerëzit, tani klasifikohet si shkelje edhe të drejtat e njerëzit. Unë nuk dëshoj të besoj, unë konsideroj që është një gabim teknik, pasi që unë besoj që Qeveria Republikës Kosovës nuk do duhej dhe nuk besoj që qëndrojnë mbrapa një tendence të friksimit, shantajit dhe masës në raport me të punësuar të Republikës Kosovës, pasi që ne jemi punësuar të qeverisë institucioneve dhe institucioneve tjera në kodër të institucioneve të Kosovës, prandaj unë besoj që edhe kryeministri dhe qeveria kanë respekt në raport me të punësuar të zyrtarë publik, policët, arsimtarët, profesorët, mësuesit, punëtorët e shëndetësisë dhe të tjerë. Andaj, unë besoj shumë me reflektimin nga anë e qeverisë dhe e siguroj që bashkimi sindikatëve të Kosovës është çdo kohë i hapën për bisedime dhe i gatshëm që të arrijmë një dakordancë për kërkesat tona të cilat konsideroj që janë të arsyeshme dhe të realizueshme. A jeni të gatshëm ta riktheni dialogun social me qeverinë e Kosovës dhe cilat kushte duhet ajo t'i plotësoj për të ulur në tavolinë? Bashkimi sindikatave të Kosovës ka qenë gjithmonë i gatshëm dhe përmes mediave të nderuar i bëjnë ftesë dhe sigurohet qeverinë e Kosovës që jemi të gatshëm çdo kohë, çdo moment që të ulëm dhe të gjejmë një zgjedhje e cila kishme qenë e pranueshme, pasi që ne kemi bënë me kërkesa jashtëzakonisht të arsyeshme dhe pothuajse ligjet të cilat në një formë ose formën tjetër qeveria ka interes për të mirën e qytetarëve të që sa më shpejt të i hartojë dhe të filloj me zbatimin e tyre. Ishte Ali Gashi nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarurat të Kosovës në intervistë për Radio Televizionin 21. Kërcënimi i qeverisë ndaj grevistëve me prirje pagash nxiti reagime të shumta kundër qeverisë. Këtë çasje ndaj grevistëve opozita e quajti skandaloze dhe antidemokratike. Ndaj vendimit të qeverisë reagoi edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe të lirive të njerëzit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku kërkimin e listave të punonjësve që do të marrin pjesë në grevë për t'u ndalë mëditjet nga pagat, nga ana e qeverisë quan presion ndaj tyre dhe kërcënim ndaj proceseve demokratike në vend. Ky është narracioni një pushteti autokratik që deri dje premtoi mirëqenje e zhvillim, sot shpërndan frikë kërcënim. Kërkimi i listave të punonjësve në grevë nga ana e qeverisë përveç se presioni drejt për drejt ndaj punëtorëve të sektorit publik është edhe kërcënim ndaj proceseve demokratike në vend dhe vetë shtetit juridik. Duke e quajtur grevën si të drejtë të garantuar me ligj, nën kryetarja e PDK-s Vlora Qitaku tha se kryeministri Albin Kurti nuk po dëshiron bashkëpunim me sindikata, por nën shtrim. Kjo është skandaloze, e papranueshme dhe e turpshme. Greva është e drejtë e garantuar me ligj. Kemi një kryeministër i cili nuk don bashkëbisedim, por nën shtrim. Kemi një kryeministër i cili do ta zhduk dialogun social i përbuz mësuesit, mjekët, veteranët, u shpre Qitaku. Ndërsa kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se kryeministri po tallet me punëtorët e sektorit publik. Punëtorët janë të drejtën e tyre dhe grevat janë mjeti vetëm që u kanë mbetur në dorë, sepse kriza ekonomike e sociale ju kanë bërritur në ashtë. Ju kryeni punët tuaja, miratojeni me urgjencë ligjin e pagave dhe reflektoni ndryshimet që kanë ndodhur.
Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut vlerësoi se nëse kërcënimi nga qeveria ndaj grevistëve me paga jetësohet, do të ishte shkelje e rëndë ligjit të punës dhe shkelje flagrante e të drejtave të njeriut për faktin se organizimi dhe veprimi sindikalist është i rregulluar dhe lejohet me ligj. KMDL njofton sindikata të përpiqen të shmangën grevës së përgjithshme deri te shterja e të gjitha mundësive. KMDL përkra grevën si e drejtë ligjore dhe e drejtë e njeriut vetëm kur mbetet mjeti i fundit për realizim të drejtave të tyre, thuhet në reagimin e KMDL-s. Kryesia e Federatës Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës ka bërë të ditur se nuk do t'i bashkohet grevës së përgjithshme të organizuar nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës, pasi konsideron se kërkesat nuk janë në interes të punëtorëve shëndetësor. Sipas njoftimit, pas një mbledhjeje të mbajtur, Federata Sindikale e Shëndetësisë vendosi që punëtorët shëndetësor gëzojnë shtesën prej 60 euro dhe se nuk ka arsye të mjaftueshme për veprime sindikale, siç është greva. Proteste edhe në Prokurorinë Themelore të Prishtinës për kushtet e punës në Pallatin e Drejtësisë. Kryetari i Këshillit Grevist, Burim Neziraj, ka thënë se gjendja e objektit në këtë prokurori është e rëndë, gjë që po shkakton probleme në shëndetin e gjithë stafit. Ajrosja në Pallatin e Drejtësisë është e pamjaftueshme, ventilimi është pothuajse jo funksional dhe përpasoj ka raste kur temperaturat arrin deri në 35 gradë, ka thënë Neziraj. Pas përmbylljes së takimeve me liderët institucional dhe ata opozitarë në Kosovë, emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe ndërmjetësi i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak u takuan me përfaqësuesit të serbeve në Mitrovicë të Veriut. Ritheksuan se po bëjnë gjithçka për të parandaluar tensionimin e situatës me një shtator në veri të vendit. Dy ndërmjetësit pas qëndrimit në Kosovë udhëtuan për në Beograd për bisedime me zyrtarët e lartë serb. Në përpjekje për të gjetur zgjidhje para një shtatori, dy emisarët Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak sot në orët e paraditës qëndruan në Mitrovicën e Veriut. Aty u takuan me përfaqësuesit e serbeve lokal, kryetarin e listës serbe Goran Rakić dhe kryetarin e Mitrovicës së Veriut Milan Radojičić. Pas rreth 2 orësh bashkëbisedimi, emisarët Escobar dhe Lajçak kanë qenë të rezervuar të flasin për detaje, thanë se kanë dëgjuar shqetësimet e tyre. Unë vetëm dua të them se i kemi marrë parasysh shqetësimet e kryetarit të komunës. Misioni ynë vazhdon në Beograd, shpresoj se nga atje do t'jemi në gjendje të dalim me një njoftim, son të vonë, ose nesër. Një takim shumë i rëndësishëm për ne me përfaqësuesit e serbë në Kosovë, patëm diskutime për të gjitha temat, biseduam për gati 2 orë në detaje për shumë gjëra. Misioni ynë vazhdon në Beograd, ku do të kemi një takim me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe pastaj të shohim nëse ja dolëm dhe ku jemi aktualisht në bisedime. Lajçak mohoi se në takimet me kryeministrin Kurti dhe presidentin Osmani kanë kërkuar shtyrjen e zbatimit të reciprocitetit për targat dhe letër njoftimet. Ka shumë spekulime, nuk di asgjë për këtë. Mesazhi i fortë nga bashkia ndërkombëtare është se më 31 gusht nuk mund të jemi në situatën si ajo e 31 korrikut. Prandaj kërkuam këto takime si dhe atë në Bruxelles javën e kaluar. Po bëjmë gjithçka që të mos ketë më barikada dhe njerëzit të mos kenë frikë për jetët e tyre. I dërguari i Bashkimit Evropian edhe në ditën e dytë të vizitës së tij në Kosovë nuk dha detaje për opsionet e mundshme sa i përket zgjidhjes së çështjes së reciprocitetit. Unë jam në mes të misionit dhe definitivisht nuk dua të flas për opsionet që janë në tavolinë sepse kjo do të ishte dëmshme për suksesin e misionit. Opsionet janë opsione që ruajnë paqen dhe atmosferën normale në terren. Këto janë lajme të mira. Nuk ka të bëjë me fitues apo humbës, ka të bëjë me njerëzit që jetojnë këtu. Nuk dua të spekuloj për këtë. Ne jemi këtu për të gjetur zgjidhje, për të shmangur krizën dhe për të shmangur përshkallëzimin. Pra, mos të spekulojmë për situata krize.
Pas vizites në Kosovë, dy emisarët, Escobar dhe Lajça, kultuan për në Serbi. Vizita e tyre në Kosovë dhe Serbi po bëhet si që kanë thënë, për të gjetur një zgjidhje për targat dhe dokumentet e identifikimit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić fillimisht u takua me Lajçaku në orën 17:00, njoftuan mediat serbe, ndërsa pas gjysmë ore, si shkruan Blitz, filloi takimi tre palësh ku do të jetë edhe përfaqësuesi special i SBA-s Gabriel Escobar. Në pjesën veriore të Kosovës, mëngjesin e sotëm janë shfaqur grafitet me përmbajtje kundër forcave të NATO-s në Kosovë. NATO shkon në shtëpi, këtu është Serbi, ishin porosit e shkruara në disa lokacione me ngjyrë të bardhë dhe të kaltër. Ndryshe, këto grafite vijnë pas deklaratës së komandantit të KFOR-it, General Major Ferenc Kajari, se ky mision nuk lejon trazira dhe se mandati i tij është garantimi i lirisë së lëvizjes. Kryeministri Albin Kurti sërish tha se nuk pranon shtyrje tjetër të vendimit të qeverisë së Kosovës për masat të reciprocitetit. Në intervistë për agjensinë e lajmeve Bloomberg, Kurti tha se pret që 1 shtatori të jetë një ditë normale dhe nënvizoi se në rast të përshkallëzimit të situatës, policia dhe KFOR-i me 3800 trupa të tij do t'i japin fund. Nënkryetari LDK-s Lutfi Aziri i tha Radio Televizionit 21 se qeveria Kurti e ka degraduar procesin e dialogu duke mbajtur të mbyllur për qytetarët e Kosovës. Aziri tha se marveshja gjithë përfshirëse me njohin reciproke duhet t'i prezentohet kuvendit të Kosovës sa më parë. Tha se Kurti e ka shpalosur fillimisht platformën para presidentit Serb Vučić duke anashkaluar partit parlamentare në Kosovë. Me zoti Azirin bashkëbisedoi kolegu Iler Berisha. Përshëndetje, zoti Aziri. Përshëndetje, prej Gjilanit, falenderit shumë. I dërguari Amerikan Gabriel Escobar e diplomati BE-s Miroslav Lajçak, cilët qëndruan në Prishtinë, u takuan edhe me opozitën. Çfar kërkuan ata nga ju si opozitë? Nuk kemi të bëjmë me kërkesë specifike, kemi të bëjmë me takime të rregullta që përfaqësuesi i BE-s në dialogun Kosovë-Serbi zoti Lajçak dhe emisari i qeverisë amerikane zoti Escobar kanë me LDK-n edhe me partitë opozitës. Edhe kësaj here ka qenë në dy takime të veçanta, por që është në formatin e njëjtë ku partitë opozitës ose në takime drejtë për drejta ose në takime të përbashkëta diskutojnë pozicionin politike dhe qëndrimet lidhur me dialogun me Serbi. Naturisht, LDK-ja në të dy takimet për mes kryetarit saj, edhe në takim me zotin Escobar, edhe dje me zotin Lajça, kemi konfirmu interesin ton që Kosova duhet e cë drejt dialogu. Dialogu është i vetëm i mjet i cili jep mundësi zgjedhjes problemeve, duke vendosë nevojnë e një marrëveshje gjithë përfshirëse me njohje reciproke si përfundim final dhe si përfundim i cili eliminon njëre për gjithmonë nevojnë dhe kërkesët që të ripërsërit e të riciklohet edhe tensioni, edhe kriza, edhe kërkesa në raport me vendin fqinë verjor Serbia nga aspekti i normalizimit të mardhonjeve dhe rrugtimit euroatlantik që e ka dhe Kosova në këtë rafsh. Zotja Azire, apo arrin që opozita Kosovës të ketë një rol më proaktiv në dialog, apo takimi ishte më shumë informativ? Nuk ka qenë informativ, ka qenë debatus. Dhe paraqitja e pozicioneve është e barazbleshme sa e qeverisë. Një parti politike se le dëkëja kur fletë për platformë, për parime, për strategji, është dëgjume kujdes të madhë. Dhe të veçantë, në veçantë edhe nga emisari i SBA-s edhe nga përfaqësuesi i BE-s dhe ne jemi pjesë e procesit, por kësaj herë jemi përmes Kuvendit Republikës. Jemi pjesë e Kuvendit Republikës. Fatkeqësisht, kryeministri i Kosovës këtë proces po dhe mënyrë jo transparente, e ka anashkalu Kuvendin e Republikës, i ka anashkalu edhe partitë politike, duke përfshi një anashkalim të lehtë që ka bërë dhe presidentja. Këtë rafshë edhe pse nuk është e involvuar me dialog drejt për drejt, por proceset tila ndishme duhet një koordinim. Para prak, zoti Kurti ka pasur të arsyeshme me shpalos
platformën e tij para Zotit Vučić, para se me shpalos para partive politike parlamentare në Kosovë, para përfaqësuesve institucional në Kosovë, dhe është vlerësimi i tij. Është vendimi i tij, por që për mendim timin është i vonshëm. Tani mundësia që me diskutuar në Kosovë një lloj platforme që la është shpalos jashtë nesh. Zotë Jaziri, pse nuk i keni bërë deri më sot më shumë presion kryeministrit Kurti për dialogun, marë parasysh se kritikat i keni drejtuar si opozit kryesisht tek fakti që dialogu ka degraduar? Ne në takimin e parë dhe vetëm që kemi pasë me zotin kryeministër, ne kemi ofru rolin e LDK-s si parti opozitare. Për mes shembulit që e kemi demonstru në interesin e vendit, ne kemi votu për stabilitet institucional me ku. Kemi ofru platformën për dialog, i cilë është dokumenti ma i vlerësum dhe ma i përkrarë edhe nga Kuinti i Prishtinë edhe nga institucionet evropiane dhe dokumentën e LDK-ja e ka me konsensus të miratu. Një platformë politike e cila e ka parime të shnofsha dhe parime që garanton edhe sukses, edhe funksionalitet, edhe një marveshje eventuale. Dhe natyresht rolin to në Kuvend Republikës dhe në institucione politike ku LDK-ja e ka e rolin e vetë. Si duket për kundër përshtypjes që ka pas një gatishmëri, aja me ko ka degradu drejt një izolimi, vetë izolimi, kjo qeveri dhe kjo kryeministër Poniti vetë mjaftushëm me këtë përfaqësim që ka, duke e bartë procesin të mbyllën për vetën e tyre, duke e majtë këtë proces të mbyllën edhe për qytetarën e Kosovës, por që procesin si tilë nuk mund të apërfëndon një parti politike. As nuk mund të apërfëndon një parti politike me një shumic parlamentare që parë është sot, se që është problemi ma i malë politik dhe procesi i majron që e ka Kosovë, dhe ajtë duhet mbyllët me një loj konsenzus i nese. Nuk ka në politik pra bono, dhe natyresht duhet të kemë parasysh që nuk mund të anashkallot në asë një mënyrë, në asë një rrethon Kuvendi Republikës. Marvesha gjithë përfshirë se si dokument duhet më ratifiku nga kuvendit respektive. Aja heret avon ka me harë kuvend, por më mirë është me harë tash. Dhe tash me unjoftu në qofshë dhe me sanët në byllon, nëse ka nevoj, sepse Zoti Kurti e ka paranojnë politike se strategia nuk mund njëhet, zbulohet, tregohet para armikut, shekullor, dhe nuk mund të dëshmohet për kjo në negociata dhe në negociata moderna dhe në formatin që kemi sot nuk qëndran dhe nuk është në përputhje me realitetin. Që do qoftë, strategia që është sot në dorë të kryeministrit le ta vlerëson vetë se me këndë dhe në qëfar forme mund të ashtujmë para. Zotë Jaziri, faleminderit për kohën dhe bisedën. Ju faleminderit shumë edhe juve, mirupafshim. E kemi një lajm të momenteve të fundit. Ups. Që njofton se ka përfunduar takimi i emisarve Escobar dhe Lajçak në Beograd me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Lajçak tha se ka pasur një diskutim të vështirë, por të përgjithshëm. Lajçak shtoi se i ka thënë se presidenti serb se të gjitha marveshjet e arritura në negociata duhet të implementohen përfshirë edhe marveshjen për lëvizje të lirë të nënshkruar më vitin 2011. Përcola mesazhet dhe theksova se të gjitha marveshjet e dala nga dialogu duhet të zbatohen përfshirë marveshjen për lëvizje të lirë të vitit 2011, ka shkruar Lajçak pas këtij takimi me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, e cili sapo është publikuar. Vazhdojmë me informacionet të tjera, shkojmë në pikën kufitare me Serbinë në Merdare, ku pritjet janë të gjata deri në 3 orë. Bashkat vetare, të cilët po kthehen në vendet ku jetojnë e punojnë, fajsojnë politikën për siç thonë këtë kaos të krijuar nga pritjet e gjata në kufirin Kosovë-Serbi. Pas pushimeve të tyre, bashkatetarët marrin në rrugën për vendet ndryshme perëndimore. Ndodhemi në kufirin e Merdarës.
ku bashkëtetarët po presin me orë të tëra në kolona të gjata. Që sa orë jeni të prit në kufi? 2 orë gjys. Çka kishit më thon për këtë pritje? Pse po ndodhin këto pritje? Po ku ta diun, ndoshta edhe çështje politike. Jemi prej orës 10 gjys të prit. A jeni lodh? Jo, hënë si tash kemi nisë, amo jo herë tash për më lodh. Sa orë jeni duke prit në kolon? Që 2 orë gjys. Çka kishit më thon për këtë pritje? Aty mundën apo lodhni? Ka pak po valla. Po lodhëm. Që sa kohë jeni duke prit në kufirin e Merdarës? Jam që ta dhe 3 orë gjys që do. A jeni lodhë? Bal. Si ka lut në Kosovë? Mirë shumë, po me këtu, me rrugën shumë problem. A pjo mërzit kjo rrugë që po do të me prit në kufi me orë të tana? Shumë, jo pak, po shumë. ...203 raste me COVID-19 janë regjistruar në 24 orët e fundit në Kosovë nga 1.117 testime. Si pas njoftimit nga Ministria e Shëndetësisë, gjatë kësaj periude janë shëruar 780 persona. Në nivel vendi, tani janë 2.529 raste aktive. Për më shumë informacione, klikoni në portalin ton rrëtëvë 21.tv. Mirëmbeqi.